ultimatumi i tij i 72 orëve besoj se s'do të prodhon asgjë. Pra po përfitet se ai do ta shpall Kosovën si territor të okupuar. Konsideroj se është në vazhdim e propagandës serbe. Alo. Për ta mbajtur situatën e tensionuar në Kosovë, po edhe për konsum të mbrëmshëm brenda Serbisë. Pasë për asyqë problemet e mlaja që kote të funi Serbia është duke u përbadhër me to. Lidhër me hapjen apo mos hapjen e minirave të marveshës që e lidhë me shtetin Gjermane apo me bashkimin e Evropian. Unë vëqi që mund të kuptaj, sepse ai vazhdon me ngjarjet e tilla, me duke krijuar skena, po s'mund ta kuptoj qeverinë tonë, gjithsesi kryeministin Kurti, që aktivitetet e qeverisë Kosovës, pra edhe në fushën e sigurisë, në veri të vendit nuk është duke i koordinuar dhe bashkërënduar me partnerët, gjithsesi me aleatët tonë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe NATO. Ultimatumi i tij i 72 orëve besoj se s'do të prodhon asgjë. Nuk po ndëgjoj. Pra po përfitet se ai do ta shpall Kosovën si territor të okupuar. Atëherë nëse është kështu, ndështroja pyetjen për këto 25 vite të çlirimit të Kosovës, pse shefat e shtabit të ushtrisë serbe në baza të rregullta kanë takuar komandantën e KFOR-it në Kosovë. Zvoni kemi parë edhe gjeneralin turk që ka pasur një takim me shefin e shtabit të ushtrisë serbe. Pra, nëse ai mendon ta shpall si territor të okupuar, shtrohet pyetja se kush e ka okupuar Kosovën. NATO-ja dhe KFOR-i në Kosovë është me një rezolutë të Kombeve të Bashkuara 1244-shi, po i bi shumë shkort. Dhe se nëse është territori okupuar, pra është nga Kombet e Bashkuara dhe NATO-ja. Pra i bjen që nëse ai e shpall territorin të okupuar, ai duhet të shpall luftë NATO-s gjithsesi KFOR-it në Kosovë. Gjë që nuk do të ndodhë. Kjo është vetë për Kosovë të mbrëmshëm dhe gjithçka do të përfundojë mirë. Pra apeloj të qytetarët e vendit që të vazhdojnë punën, aktivitetet e tyre dhe jetën e qetë, sepse Serbia dhe ushtria saj kur më nuk dhe të guxojnë të afrojnë kufive të Kosovës. Kjo pikrisht ishte edhe ajo që ka desha them, se që ka mund të bëjo, se kë po mundohet Vučićit ta friksoj, duke thënë që për 72 orë do të flasë, duke i bërë mediat serbe të afërta me të që të flasim për një okupim të mundshëm, për çka ju, Zotri Veseli, thoni që një gjë tillë nuk do të mundohet, sepse Serbia më pas do të nisë një luftë me KFOR-in. Po për kë e ka i gjithë këto deklarime? Për konsum të brendshëm apo do të friksoj qytetarët në Kosovë për diçka që mund të bëjë ndoshta Serbia? Kjo është për konsum të brendshëm, ndërlidhet me vizitat e fundit që Aleksandar Vulin i ka pasur në Rusi,